fillues të reportajit për shtëpit e bukura të Kosovës, po takohemi edhe kësaj radhe nga komuna Gjilani. Kësaj radhe jemi në fshatin Malishev të kësaj komune, ku do të prezantojmë shtëpine Erion dhe Edi Azemit. Familia Azemi jetoj në Zvicër, por këtu në fshatin e tyre të lindjes kanë ndërtuar këtë shtëpi të bukur, të cilën do të prezantojmë në vazhdim. Kjo shtëpi është ideale për një familje, madhësia saj është rreth 300 metra katror dhe çdo hapësirë brenda saj është e nevojshme për të jetuar. Që në shikim të parë të bie në sy pozicioni ku është ndërtuar shtëpia, pasi që të mundëson një pamje jashtëzakonisht të bukur, si dhe privatësi të plot. Metra katror nga 500 sa ka obori i shtëpis, pronaret i kanë darë për pishinën e cila bën që vera për ta të jetë edhe më e bukur. Çdo gjë që pronarët kanë investuar në këtë ambient është e menduar mirë, edhe hapësirat për qëndrim ditor, të cilat janë të pozicionuara në atë mënyrë që gjatë pjesës më të madhe të ditës të jenë në hije, përderisa njëkohësisht pronarët mund të shfrytëzojnë edhe rrezet e diellit në shtretrit e vendosur përreth pishinës. Do të shkëputemi pak nga obori i shtëpis për të prezantuar pjesën tjetër të bukur të saj, interierin. Hapësira qendrore e kësaj shtëpie përbëhet nga hapësira për qendrim ditor, trepezaria dhe kuzhina, por në fakt, kësaj radhe, kuzhina nuk duket nga hapësira për qendrim ditor, pasi që është në një hapësir pak më të veçantë, por që ka qasje direkte për të trepezaria e shtëpisë. Hapësirat brenda kësaj shtëpie janë të rregulluara thjesht, bukur dhe shumë komode. Në hapësirën për qëndrim ditor është krijuar një ambient që sa më shumë të qëndrosh, aq më shumë do të të pëlqejë. Mobiljet e bardha të kombinuara me të kremtën janë zgjedhja ideale për këtë ambient ku laminati cilësor është i kaft. Këto ngjyra krijojnë ngrohtësi gjatë të gjitha stineve të vitit. Në
në qendër të hapësirës për qendrim ditor gjendet edhe ky ogjak i cili kësaj familje u mundëson çaste shumë të këndshme gjatë ditës. Përveç verës edhe gjatë dimrit nga hapësira për qendrim ditor në oborrin e shtëpisë, pamja është e manitshme. Përderisa gjatë verës pamjen e rregullojnë bari i gjelbërt dhe pishina, gjatë dimrit është ogjaku që ka sistem francez dhe bora që në Kosovë nuk mungon asnjëherë në këtë stil. Kjo pamje familjes Azemi nuk i mungon as nga trepezaria e cila është e vendosur në mes të kuzhinës dhe hapësirës për qëndrim ditor. Edhe kuzhinën e shtëpisë pronarët kanë preferuar që të kenë me ngjyrë të bardhë dhe funksionaliteti i saj ka qenë qëllimi kryesor për këtë familje. Prandaj në mes të kësaj hapësire kanë vendosë edhe këtë ishull. Ndërsa në katin e dytë të shtëpisë gjenden dhomat e fjetjes dhe një banjo. Kjo është njëra nga banjot e kësaj shtëpie në kuadër të së cilës janë dushkabina, Baska si dhe kjo pasqyr e veçanta e të veçantave është kjo qezme e prodhuar në vitin 2016. Në fakt është modeli vitit 2016 dhe për her të par është prodhuar në muajin shkurt. Thjeshtësi dhe rehati është ajo se çfarë kjo familje ka kërkuar për shtëpinë e tyre. Prandaj edhe në dhomat e fëmijëve kanë vazhduar me pothuajse të njëjtin koncept të mobilimit dhe të ngjyrave, mirëpo duke vendosur një ndriçim më të veçantë. Në dhomën e pronarit mund të shohësh vetëm një shtratë dhe një dush kabin, pasi që garderobën kanë preferuar ta kenë në një ambient krejt tjetër. Me qëllim të shmangjes e ormanit në dhomën e fjetjes, pronarët e kësaj shtëpie kanë krijuar një hapësirë të veçantë për garderobë. Një veçantë tjetër e kësaj dhome është dalja në balkonin e shtëpisë, nga ku ka një pamje shumë të bukur të qytetit të Gjilanit, të fshatit Malishev të kësaj komune, si dhe të vetoborit të kësaj shtëpie.
Nga ky balkon me një pamje jashtëzakonisht të bukur në qytetin e Gjilanit, po e përfundojmë edhe reportazhin për këtë shtëpi të bukur. Nga ku shpresojmë që të keni marr ide edhe për shtëpi tuaja. Ne vazhdojmë të juftojmë që të na shkruani në faqen tonë zyrtare në Facebook, Shtëpi të bukura të Kosovës, Vizë RTV21, ku mund të na propozoni shtëpi të bukura të Kosovës, kudo qofshin ato. Ne shihemi javën tjetër nga një tjetër shtëpi e bukur.